Me mbrëma, sonte në emisionin Pa Kompromis në Bulevard Televizion, i ftuari im është zoti Ert Bylykbashi, drejtues politik në qarkun e Durrësit të fushatës, ndërkohë dhe kandidat. Zoti Bylykbashi është një emër i njohur në politikë, është disa herë i mandatuar, ndërkohë që ka qenë drejtues i Partisë Demokratike të Durrësit, por më shumë edhe pjesëmarrës në disa procese dhe reformash. Dhe unë kam kënaqësi ta kem sonë zotin Bylykbashi për të ndarë mendime për fushatën, si u arrit deri këtu, por edhe si të shkojmë më tej, sepse duke qenë drejtues politik, zoti Bylykbashi ka fakt peshën më të madhe. Zoti Bylykbashi, faleminderit që jeni me mua. Faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi për shëruar e teleshikuesit. Nuk ka asnjë qifmetje nga Partia Demokratike, përkundrazi. Zoti Bylykbashi një ftesë që ka pasur nga ana ime ka qenë në Malë të Zi, ka qenë në një aktivitet i cili është i verifikueshëm kollaj, po zoti Bylykbashi ka qenë i gatshëm gjithmonë për të ardhur. Duke qenë një emision i ri, përsëri Bylykbashi ka gjetur kohën dhe mundësinë në intensitetin e punës që keni për të qenë i pranishëm tek punë. Unë falenderoj për ftesën. Kënaqësi. Zoti Bylykbashi, për të ardhur këtu, unë do ta smak pyetjen e parë që zakonisht e bëj për kandidatët, sepse ju jeni emër i njohur dhe nuk ka vlen që unë të përsëris gjëra të tjera. Partia Demokratike ka kaluar një proces i cili në fakt ka lënë edhe gjurmë në politikë. Një proces që u duk sikur prodhoi dhe një krizme në Partisë Demokratike. Dhe duke qenë nga ato njerëz që ju keni qenë pjesëmarrës në komision, duke qenë nga ato njerëz që keni qenë situatë zëri i Partisë Demokratike aty kur është debatuar. Pyetja ime e parë do ishte në 4 gjëra që paktën unë kam menduar që ndikun në krizën e Partisë Demokratike. Që ka të bëjë me ndarjen territoriale, një largim i Partisë Demokratike, braktisja e zgjedhjeve lokale, dorëzimi i mandateve, dhe pastaj kemi, ndoshta kjo mund të jetë një aspekt tjetër i diskutimit, por ka të bëjë me një organizim Partisë Demokratike për një qeveri teknike për të shkuar në zgjedhje me zotin Rama. Unë nuk kam dëshuar kurrë në sinqeritetin tuaj dhe besoj që do marr një përgjigje të sinqertë për të gjitha këto. A ndikuan gjithë këto pra si erdhën si rrjedh logjike në Partinë Demokratike dhe ndikuan këto në një krizë që Partia Demokratike pastaj. Unë falenderoj shumë për pyetjen. Pyetja është interesante, të them drejtën, e paketuar kështu nuk jam deshur shpesh. Dhe e lidhur me atë që pra si ka ndikuar të gjitha këto në situatën ku jemi sot. Unë do thoja po. Pra, në një analizë të shpejtë, retrospektive të zhvillimeve, ju përmendët momente të cilët shkojnë përtej zhvillimit brenda një partie politike. Në fakt ka ndikuar jo tek Partia Demokratike, ka ndikuar tek e gjithë skena politike shqiptare. Ka ndikuar edhe tek Partia Socialiste. Dhe ka ndikuar për keq, pra siç ka ndikuar për keq tek Partia Demokratike, ka ndikuar për keq tek Partia Socialiste. Në fundit janë 2 parti të mëdha që alternojnë pushtet, do të alternojnë pushtet edhe kohë më pas si të jemi neve sot në politikë kush jemi. Do dalin nesër partitë të tjera, po tradita politike botërore tregon këtë gjë. Pse ka ndikuar edhe keq edhe tek Partia Socialiste? Ka ndikuar sepse është dobësi në një parti të një vendi, po thoni synon demokracinë, autokratizimi i brendshëm. Pse? Ti bëjmë një analizë të shpejtë të gjithave. Ndarja territoriale është një nga reformat më të mëdha që mund të bëhet në një vend, në nivel kushtetues. Edhe pse atëherë nuk u prek kushtetuta, drejt për drejt në gërmën e vet, praktikisht u zbraz nga brenda dhe u modifikua në mënyrë thelbësore ajo që thoshte kushtetuta. Kushtetuta në atë kohë parashikonte bashki dhe komuna, dhe i parashikonte sot e kësaj dite komunat, pra nuk janë hequr nga kushtetuta, po u zhdukën thjesht me ligj. Do thonë po çrëndësi kishin komunat? Kanë sepse Shqipëria është vend rural në një pjesë të madhe dhe duhet i përgjigjesh
me institucione që reflektojnë nevojat. Italia, Franca, gjithë vendet e Evropës kanë një numër pafund komunash, shumë të madh. Komunat vogla që i përgjigjen realiteteve lokale nga njëherë shumë specifike se në zona malore dhe ne kemi plot të këtilla. A duhesh të ishin ato 384 bashki dhe komunat asaj kohe, ishte numër i tepër, duheshin zvogluar, po jo duke i zhdukur pothuajse fare. Ne sot kemi 61 bashki. Fakt administrata po aty ka shkuar. Jo, administrata është shumë më tepër. Po. Pra ushqit si një tentativë për zvogluar administratën dhe kushtuar 80 milion euro, sot jo vetëm është fryrë administrata, por kushton shumë herë më tepër. Para që shpenzohet për vend të punës që edhe në fakt nuk bëjnë punë fare, ose edhe doppio pagesë, doppio paga. Sepse gjithë janë përqendruar në qendër. Të gjitha këto kanë prodhuar një situatë ku, sidomos pra duk sa më shumë ne largohemi në rreth koncentrik nga bashkia e një qyteti, marrim bashkinë e Durrësit, sa më larg të shkojmë, aq më pak shkon gjaku i shërbimeve publike tek konsumatori fundor, edhe në kuptimin e largësisë nga, pra në ishëm, sa larg e kanë bashkinë ata. Po periferitë e Tiranës, periferitë e Shkodrës. Tani këto justifikohen me shërbimin që kanë bërë në forma të tjera që nuk dëgjoni, tani neve dim shumë mirë. Për ta bërë çik më taksueshëm për qytetarët. Tërmeti, kur ra në nëntorin e 2019-s, nxorri mirë zbuluar mungesën e shërbimeve. Po patjetër se ne do shkojmë aty dhe do ndalemi gjatë. Problematika, po themi, sot mund të kërkosh dikujt futur në e-Albania që të marrësh këtë certifikat, marrësh këtë shërbim e tjerë. Por nuk e di, një pjesë e mirë nuk janë gjendje të marrë. Jo, kjo justifikuar me këtë po them, nuk e kam për. Jo, dakor, po justifikimi ishte që ne do të bëjmë këtë shërbim. Tani të kthehemi diçka. Ne dim sot që shërbimet dhe qeverisja vendore ka ikur shumë larg nga qytetari. Nga ana tjetër, kjo ka prodhuar një lloj ftohtësie, madje dhe arrogancë, cinizëm po. Po dhe arrogancë nga mënyra se si qeverisin kryebashkiakët. E Durrësit, i Tiranës, Erion Veliaj. Shumë shpejt, është shumë pak kohë për një politikan që brenda 10 vitesh përfundojnë burg. 2 mandate gjysmë janë asgjë politik. Pra të shkosh ai shpejt, përfundosh dhe si ai janë në radhë, por nuk do të hyj te kjo. Pra sjellja autokratike më pas prodhon edhe gjithë simptomat e tjera korruptive e tjera. Pra, domethënë duke bërë këtë, po kush vuan në të gjithën? Vuan ai qytetari thjesht. Ai nuk ka më një kryetar komune afër, ka një administrator të emëruar, i cili thotë e kam jo prej jush, e kam prej kryetarit. Ne kemi propozuar, ka mbi 2 vjet. Zoti Bytybashi, pyetja ime ishte konkrete. Partia Demokratike u ndodh në një situatë që duhet merrte pjesë në reformë, përse nuk pa kjo ishte, sepse ju keni qenë nga njerëzit më kryesor, ju keni ndërtuar disa reforma fatikisht dhe keni qenë pjesë. Kërkuat sinqeritet. Po patjetër. Edhe do isha shumë i lumtur të tregosh sinqert. Tani, ai që një vendim kolegjal u mlodhëm dhe diskutuam në fillimin e vitit 2014. Ç'duhet bëhesh me diçka që dukesh se po fillonte. Pra ende nuk ishte një gjë të qartë që po fillonte kjo reformë territoriale. Kishin filluar shenjat e para dhe ne menduam që duke qenë se kjo, dhe shenjat e para për një reformë të njëanshme qeveritare, duke qenë se jo kjo reformë, po një ngjashme të siç është reforma zgjedhore, për nga rëndësia dhe nevoja për ndryshuar ligj me shumë i cilësuar, me 3 pestat, ishte bërë gjithmonë me konsensus, po jo me sforcim. Nuk kishte kurrë diskutim për gjatë një 10 vjeçari, 2003-2013, reforma zgjedhore bëhesh me konsensus, nuk kishte diskutim. Kështu që ne mendonim që do të ishte e njëjtë. Dhe Rama dukesh që nuk kishte ndërmend. Kështu që vendimi i parë ishte ne qëndrojmë jashtë derisa të arrijmë në kushtet për një reformë konsensuale. Rama vazhdoi më tutje dhe më pas Partia Demokratike u fut në atë. Njerëzit sot nuk e kujtojnë, po u ndërmorën disa hapa, por ishte me vonesë. Unë e kam parasysh. Më pas mund të ketë të dhëna të tjera që lideri asaj kohe i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka refuzuar oferta
për hartat ndarje të caktuara. Po këtë disa të them sepse Por bëhet fjalë 61, 91, unë po flas me numra sepse nuk jam. numrat janë të rëndësishëm. Po Ishte një 61, 91 është një diferencë e madhe. Diferencë e madhe. Ishte një projekt me rreth mbi 90, 91 mos gaboj, është saktë ajo. Ishte Nuk jam unë sakt do të them. propozohesh nga një OIF e drejtuar nga zoti Ylli Bufi, ish kryeminist socialist, po që kishte sens. Patjetër. Ne thonim midis 90 dhe 110. Unë jemi të diskutoj. Përcaktojmë, jo mesin, thonim përcaktojmë kompetencat dhe pastaj I veshim këpucën këtyre kompetencave. Sa e madhe është këmba që do të ketë, gjurma që do të ketë kjo bashki që na duhet që të ketë resurse, të ketë njerëz, të ketë pra burime ekonomike për të mbajtur në këmbë, territor të mjaftueshëm për t'i kryer gjitha këto, dhe më pas e ndërtojmë hartën. Rama kishte tjetër plan, ajo përfundoi keq, ndërkohë që vonesa jon dhe moskapja e kohës, qoftë dhe me ndonjë sakrificë nga, po themi, çështje tjera, mund të kishte përfunduar ndryshe. Por unë gjykoj që Rama ka pasur të qartë, ai kishte qëllimin e kësaj që ka ardhur sot. Pra kapjen e pushteteve, ishte reforma territoriale e bashkisë, më pas drejtësia etj. Me radhë, për të ardhur këtu ku ka ardhur sot. A mund të ishte rekuperuar kjo? Po. Jo, bët pyetjen tjetër. Mos hyrja në zgjedhjet e vitit 2019. Në zgjedhjet e vitit 2019 ne mund të kishim rekuperuar një masë të madhe të humbje që na prodhoi 2015. Çfarë bëm? Përsëri një vendim tjetër epokal për sa I përket gabimit me pasojë më të mëdha se për gabimi në politikë dhe në funksionimin kushtetues të vendit. Por kjo u parapri nga diçka tjetër, nga djegja e mandateve. Ligjërisht e gabuar, por kjo njerëz nuk mund mos të thotë shumë. Unë jam një nga 3 autorët. Jo, zoti Bylibashi, për të qenë sinqert, unë kam kontakte me njerëzit, mos hyrja në zgjedhje dhe djegja e mandateve që demokratët kanë pasur ndikim shumë të madh. Politikisht pa diskutim. Ajo që po them unë thash diçka, ligjërisht mund mos u thotë gjë njerëzve. Unë bashkë me 2 kolegë të tjerë, të nderuar, të shuar, në vitin 2012 bëm një nen kodizjedhor që ishte kundër ndjekjes mandateve. Bëm që të mos diqte Partia Socialiste mandatet dhe funksionoi. Dhe Partia Socialiste hyri zgjedhjet 2013. I bindur për këtë, në fillimin e vitit 2019 e paralajmëroi zotin Basha në takimin ton formal të punës, por jo me dyert hapura, I them mos e bëj sepse ligjet ta ndalon. Të njëjtën gjë kisha thënë një vit më herët, një vit e gjysmë më herët në grup parlamentar kur kishte dalë dhe një herë kjo çështje. Ashtu siç u paralajmërua, ashtu ndodhi. Ajo dispozitë është bërë për që kryetarëve të partisë I ikin nga duar gjysma e dytë e listës. Siç ndodhi. Dhe u mbush. Ne sot I quajmë kërpërata etj, nuk ka pikë rëndësisë, po dëmi që shkaktoi në të gjitha planet, ama shumica e demokratëve në atë kohë, edhe përtej demokratëve besuan që ishte një lëvizje politike të prodhonte një rezultat. Sot e dinë që është një gabim I madh. Tani kjo bashkë me mos hyrje në zgjedhjet lokale prodhoi një grop në një nivel kushtetues të funksionimit të shtetit, jo të Partisë Demokratike. Pra Partia Demokratike do të dëmtohesh patjetër. Hysh në këto ingranazhe të mëdha që të bluajnë, dhe këtu është dëmtuar edhe Partia Socialiste, kanë humbur balancat e brendshme të dikur ka qenë një parti me pluralizëm të brendshëm, me figura që kundërshtonin njëri tjetrin, bënin edhe rotacione, ndronin kryeministra. Sot ajo është fosilizuar në një formë të vetme. Në fakt, dhe këtu dëmtohet pluralizmi dhe demokracia. Po patjetër, demokracia në përgjithësi, sepse opozita është pjesë e demokracisë, por Partia Demokratike mori një kosto shumë të rëndë. Kosta që mori Partia Demokratike ishte shumë e rëndë në këtë aspekt. Kemi sinqert tani. Dhe pasoja sigurisht që do të shkojë gjatë për të rekuperuar edhe një herë në ngulkëm, jo vetëm nga PD-ja. Nga I gjithë spektri politik tonë. Spektri politik jo I tanishëm, edhe ai që do të jetë në një afat diku 5 deri në 10 vjeçar më pas. Për shkak sepse është formsuar një mënyrë të menduari e gabuar në mënyrën se si duhet të funksionojë balancat kushtetuese të një shteti. Shumë interesante kjo. Dhe kjo dërmon më pas jo interesa politike dhe elektorale. Kjo bën mënyrë, kjo zvoglon peshën e pushteteve të tjera, për shembull gjyqësorit. Kjo bën që institucionet, mediat të kenë frikë nga pushteti I madh.
kjo bën që biznesi të thotë, ore, nuk I di, mos ngatrohemi me shtetin se. Pra fillojnë e kthehen ca frikëra që menduam që I kishim harruar për gjatë 30 vjeçarit. Pra, ja pse unë konsideroj që kjo ishte një pasojë shumë madhe jo vetëm për PD-n, por shumë më tepër se kaq. Dhe na duhet ta ruajmë. Klasa politike ka për detyrë ta rekuperojë sa të ketë. Zoti Bilbashi mendonin që kjo ka qenë një strategji e përcaktuar për ta marrë opozitën në këtë gjendje për ta çuar këtu dhe pastaj për të prodhuar ndoshta po shkojmë gjithmonë një linjë tjetër për të pasur siguri që do ketë një mandat sigurt, do ta kenë më kollaj me një opozitë të tillë, sepse duhet të shkojë edhe një fakti tjetër që Partia Demokratike ngriti edhe një, si thua, fushat që pa qeveri teknike me Ramën nuk shkon zgjedhje. Dhe përsëri ka një dështim sepse shkon zgjedhje me Ramën. Pra kjo ishte pika 4 që u ngrit. Po. Çfarë është një qeveri teknike? Pse I duhet? E kemi provuar një herë. Po. Unë vetë kam qenë kundër. Pra, edhe sot, unë nuk e ndaj idenë që qeveria teknike është instrumenti më I mirë. Mund të jetë një domosdoshmëri në rrethana të caktuara, preferoj që unë vetë, pra nëse më pyesni mua në mënyrë titull personal, unë preferoj që kundërshtarin, dhe në rastin specifik Edi Ramën, ta mundim duke qenë aty ai përgjegjës për gjithë procesin. Pra të mos fshihet pas një qeveri teknike. A funksionon? Në Maqedoni funksionoi, po atje funksionon edhe gjë tjetër. Maqedona se një vit e gjysmë më herët kishim fituar 60% pushtetit vendor, gjë që ne kishim lënë në 2019, apo jo. Por se do të ishte nevojshme një qeveri ose pse pas ka ardhur kjo nevojë e qeverisë teknike? Ka ardhur për shkak të një shpartallimi të një parimi themelor. Është një parim bazë për zgjedhjet, që është ndarja e partisë nga shteti. Është vendosur nga OSBE-ja në vitin 1990, kur u kthy nga Konferenca për Sigurinë e Bashkëpunimit në Evropë, kohës luftës ftohtë, u kthy në Organizata për Bashkëpunimin e Sigurimit në Evropë. Kur Amerika doli si fuqia ngadhnjimtare demokratike me të gjithë perëndimin, dhe vendet e lindjes ish sovjetike filluan të shkonin drejt vendeve demokratike. Dhe u zhvilluan parime, si duhet të jenë zgjedhjet. Një nga ato është fusha e barabartë e lojës. Fusha barabartë e lojës, se përndryshe ç'kuptim zgjedhjet nuk janë demokratike, nëse ne të dy garojmë me kushtet pa barabarta. Po fushën e barabartë të lojës e prish kur shteti hyn në favor të një pale. Është pjesë e një garës që bën një nga subjektet zgjedhore. Dhe në këtë rast është partia në pushtet, kështu që është parimi I dytë, ai që thash, ndarja. Këto janë shpartalluar kritikisht. Po të lexoni raportet ndërkombëtare për zgjedhjet, dhe unë pata sërish rastin ta diskutoja këtë me kreun e misionit Odirit, ambasadorin Lamberto Zanier, që është një nga diplomatët me emër. Ai ka ardhur për të qëndruar këtu për gjatë këtij muaji. Ai është një nga diplomatët e lartë në nivel ndërkombëtar, jo thjesht italian, ka qenë sekretar I përgjithshëm OSBE-s, dhe vend sekretar I përgjithshëm I OKB-s, ka drejtuar organizatë, pra, domethënë këtë drejtimin ndërkombëtar në Kosovë, pra është me shumë eksperiencë. Ne diskutojmë pikërisht këtë. Pra ne sot kemi shtetin elektoral. Pra nuk kemi përdorimin e X drejtorie, X drejtori, të kaq vetëm nga administratë, është e gjithë struktura e shtetit. Kushdo që lufton për të fituar kundër shtetit, e ka shumë zorshëm. Dhe kemi vënë rregulla shumë të ashpra edhe në kod zgjedhor, nuk janë vendet e tjera. Pikërisht për të mbajtur shtetin jashtë. Dhe se duhet qeveria teknike? Qeveria teknike duhet pikërisht për të mpirë shtetin nga përdorimi I zgjedhjeve. Për të qenë pjesë. Pra mos përdori administratën, mos përdori policinë. Nëse shteti vetë përmbahet në zbatim të ligjit, nuk ka nevojë për qeveri teknike. Nëse prokuroria do të godiste abuzimin me shtetin, sepse është vepër penale në vete, qoftë burimeve njerëzore, qoftë burimeve, po themi, ekonomike, financiare, nuk kishte nevojë për qeveri teknike. Po mos funksionimi I prokurorisë nga ana tjetër, qoftë prokurorisë zakonshme, qoftë prokurorisë të posaçme SPAK-ut për të goditur shitblerjen e votës që bëhet nga sistemi patronazhimi. Pyetimi ishte herët nuk ishte SPAK në kohën që unë po pyes.
Partia Demokratike për të katër gjëra që diskutuam ne, paktën ju, paktën thelbi ky ka qenë politik sepse gjithmonë një opozit futet në një garë me mendimin e saj për të përfituar. Janë në 4 betejë të dështuara duke filluar nga qeveria teknike, sepse nuk do hymë në zgjedhje me Edi Ramën. Në zgjedhje po shkojmë me Edi Ramën tani. Ka dështuar opozita, fitoi Rama. Ka një rezolutë të Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike të 11 dhjetor 2021 që ndalon, edhe është organi më i lartë i Partisë Demokratike, Kuvendi Kombëtar. Më i lartë se kryetari, se Këshilli Kombëtar, se kryesia. Se keni marrë stadium të vendime. Është një nga rezolutat që Partia Demokratike nuk do të bëjë bojkot. Dhe për këtë, si mund të ngresh demokratat kur ka një rezolut? Keni bllokuar rrugët e Tiranës, qeveri para Ramës. Beteja politike. Kena marrë Tiranën 3 orë, Tirana është e jona, zoti Bylikbashi, se nuk janë kështu. Sepse janë demokrat lodhur të 12 vjet nga një qeverisje, ju thoni keq qeverisje. Unë po them nga një qeverisje. Kriminale qeverisje, jo keq qeverisje. Tani të dalësh në protestën, në mitingje, do argëzojmë sot, do argëzojmë nesër. Ato lodhën. Pyetja ime që është retorike, se unë nuk mund të bëj pyetje. Unë marr pyetje dhe do t'ja përgjigj. Po ja përgjigj në formë pyetjes. A ka më sot diskutime për nivelin skandaloz të qeverisjes, që është nivel midis korrupsionit gjigant dhe bashkëpunimit me krimin? Nuk dua përgjigje sepse e kam këtu një blok pyetjesh tjetër. Pra në këtë aspekt nuk do të shkënjej, nuk ka arsye pse njerëzit duhet të jenë për protesta. Tani zgjedhjet janë me datë 11 maj dhe një qëndrim politik i cili ishte absolutisht i arsyeshëm, por që nëse domethënë Edi Rama nuk kishte për të lënë pushtetin ai sot me firmën e tij për të qenë i sigurt për çfarë. Një gjë e them unë sot, dhe ti i sigurt të Rama, edhe kush do t'i rrotull ti. Firmat që ka vënë, po ta vini re as firmos vet në për vendimet e Këshillit Ministror. Po e keni bërë dhe ju këtë. Po nuk ka nevojë. E keni bërë dhe ju. Drejtorët e Durrësit delegonin firmat duke filluar që nga ujësiellsi. E keni bërë dhe ju këtë. Nuk shpëton njëri nga fakti i delegimit firmës, se përgjegjësia është e titullarit. Më dëgjoj pak. Ajo që po them është përgjegjësia penale do të rrijë gjatë aty. Nuk shpëton. Kjo është të gjë, kjo është pastaj drejtësia që tani kjo mbetet mbrapa. Neve sot kemi përpara një gjykimi tjetër. Gjykimit me votë. 11 maj, është me votë. Tani nuk ja heqim dot neve shqiptarëve mundësinë, për thënë se me që se bëri Rama qeverinë teknike. Ne po flasim për një 12 vjeçar kur Rama e ka nisur me Kazan, ka dalë ke tepsia, tani është ke Kneta, Bufi, ku diun tani. Ne po flasim për një proces ku Partia Demokratike, parti vlera dhe parti e cila ka rrëzuar dhe ka i ka bërë ato detyrat e veta të mëdha. Tani kjo është ajo që han pyetje dhe unë prandaj jam mësonte me ju për t'ju thënë që ai ka bërë Partia Demokratike nga këto 4 gara që ka hyrë Partia Demokratike, a ndjehet tashmë që ka dështuar në këto 4 gara? Sepse ka hyrë edhe një proces tjetër Partia Demokratike. Ka hyrë 2 muaj para zgjedhjes një proces primarës që kanë prodhuar dhe unë kisha një pyetje, kanë prodhuar edhe një paktajsi tjetër. Pra, i ke futur demokratët në një proces, mos merrni pjesë zgjedhje. I ke thënë mos ndarje dorari do jetë. Unë ja thash, ne kemi një rezolutë që do merret gjithmonë pjesë në zgjedhje. Në 2021 ama. Thatë vetë datën. Në dhjetorin e 2021. Po pra. Dhe nuk ka ndryshuar e rezolutë, është në fuqi sot. Patjetër, po nuk është 3 vite Partia Demokratike ka kaluar një krizë shumë të rëndë. Asnjë vendim i një instancë më poshtë, qoftë i Këshillit Kombëtar, qoftë i kryetarit, qoftë kryesisë, nuk është bën dot të vendimin e. Po qartë, nuk diskutoj vendimin, po them vitin që është marrë vendimi ku Partia Demokratike ishte futur, sepse vetë fakti që Partia Demokratike në Durrës emëronte kryetar. Ju keni qenë pjesë e emërimit kryetar. Po, ka qenë një periudhë tranzitore imja. Po tranzitore një parti që kërkon të marrë pushtet, tranzitore. Edhe mos bësh zgjedhje në Durrës. Durrësi është qyteti më. Një zgjedhje e kryetarit. Po nuk ka qenë një, ka qenë 3-4. Dhe i vetmi proces zgjedhor që është bërë në Durrës, normal në Partinë Demokratike, sepse ti kërkosh Hajdutit, mos vjedh, s'duhet vjedhësh vetë. Pra në Partinë Demokratike i vetmi proces normal ka qenë, dhe unë them me plot bindje, jo vetëm si gazetar, por si qytetar, por edhe duke qenë dikur pjesë e strukturës së Partisë Demokratike, ka qenë procesi që zoti Stafa kandidoi me zotin Muka dhe zoti Stafa
Jo, ka pas të procese tjera më pas. Po ka pas më pas, ka qenë zoti Xhaferi. Aty jeni saktë. Jo, unë po them procesi që ka lënë gjurmë ke qytetarët dhe sepse ka qenë procesi nuk vinin njerëzit me kryetarë komunësh me autobusa për të votu, ka qenë një proces dhe ka qenë procesi më normal. Dhe ç'o ndodhi? Zoti Stava që fitoi, pavarësisht se është rikthyer tani me emërim përsëri si kryetar, sepse Partia Demokratike ka një strukturë tjetër. Ka kontribut dhe vlerat e tij. Po jo nuk e kam këtë kontribut, unë e kam që ka ikë nga Partia Demokratike të ndrru bravën, edhe i ka ngel luli brava. Ajo ishte, po dakor. Tani, po që se bëjmë analizën e vendimeve të cilën... Se edhe këto ndikojnë për të shkuar aty. Tani po flasim në shkallë kombëtare, ose mund të flasim për një degë lokale. Jo, nuk prezantova si qarku Durrësit. Dega Durrësit është e rëndësishme për shkak se... Mos Tiranës, edhe e rëndësishme dhe nga mentaliteti. Ka qenë dega më e madhe, derisa tani që u bë ndarje në dy pjesë. Një vendim i cili ka patur gjithmonë diskutimet e tij, në lidhje me këtë, vendimi i kryetarit partisë dhe më pas i ndjekur dhe nga kryesia, në mos gaboj se kanë mbi 10 vjet tash. Ose rreth 10 vjet që atëherë. Po është vërtet që ka pasur një numër komandimesh, po ky është debat që bëhet në PD, se në PS s'ekziston fare. Andaj nuk dim ç'ndodh. Jo, ne kam që ndikojnë ke partia. Por nuk është procesi vetëm. Nuk është procesi vetëm, kemi pas procese të tjera. Patjetër, nuk e mohova. Në këto vitet e fundit gjithashtu. Primaret. Ka patur debat për primaret që ditën e parë, kur Sali Berisha e insistoi. Do të thosha pyetje ndryshe, a u bën në kohën e duhur dhe ishin këto emra që duhen listuar? T'ju them unë, pse çfarë mendoj unë? Me përshtim të zonjës Andi Ullirit, cilën e përshëndes sepse nuk kam asgjë. Ka qenë vetmja deputete që në primaret e Durrësit 5 kryetar degësh nuk nuk kanë fut as listë hapur jo. Për të qenë sinqert. 5 kryetarë degësh. 5 zoti Stava. Okay, kuptova, po mendoja. Degën e ka. Ish kryetari. Tani primaret nuk u bën në kohën e dur, nuk u listuan emrat e dur, sepse edhe primaret kanë prodhuar pak kënaqësi, për të qenë sinqert. Mandej zoti Xhaferi ka një deklaratë shumë të frikshme, që thotë janë bë pazar edhe për primaret në Partinë Demokratike të Durrësit. Deklaratë vetëm e zotit Xhaferi. Po zoti Xhaferi gjithmonë ka bërë deklaratë të çuditshme, po e ka thënë. Nuk merre me këto deklaratë. Po tani një njeri që ka qenë deputet i Partisë Demokratike, një njeri që ka qenë ministri i Partisë Demokratike, ka detuar dhe degën, dhe bën një deklaratë të tillë, nuk është për të universizuar. Se tani Fredi bën, unë e kam shumë mikë edhe po i drejtohem Fredi. Fredi bën deklaratë të tilla. Njëri del tradhtar, tjetri ka dalë spion, një ka hikën PD-ja. Po tani kjo është për ti. Ju them unë opinionin tim për këtë. Po patjetër se opinionin diskutimet për primaret në vitin 2021 kur u fut në statut kanë qenë jemi apo si gati ne. Ne kishim bërë primare më herët ato të vitit 2020 që ishin me votim negativ që se kujtohet. Shumë të dëmshme në fakt ato. Por u vendos, ishte insistimi i zotit Berisha që të kishim primare si një instrument ndryshe e përzgjedhjes kandidat. Statuti i Partisë Demokratike nuk i parashikon si instrumentin e vetëm dhe final. Edhe nga emri primare është vetëm fazë e parë. A duhet ishin bërë më herët? Unë mendoj që po. Koha është e para që unë mendoj se po. Po mos harrojmë dhe rrethana të tjera. Sali Berisha ka qenë në arrest në shtëpi deri në nëntor. Një proces i cili kërkon balanca të mëdha dhe të kujdesshme, sepse nuk është i lehtë si proces. Ka shumë njerëz që pretendojnë të jenë, po duhet të krijosh rrethana e tjera. Një proces i përgjithshëm i Partisë Demokratike, rrethana të vështira, pra ne folëm sot janë përmirësuar në mënyrë shumë të shpejtë në këto muajt e fundit, po kanë qenë, kaluan përmes procesit bashkimi brenda partisë. Ishte një pjesë të deputetëve apo antarë të tjerë partisë thonin nuk duhet të ketë fare primare, por ishte në statut, duhet shfuqizuar statuti. Po thelbi është, a duheshin bërë më herë? Unë them po. Si ko? A duheshin bërë? Ç'a ndodhi? Një element i cili mund bëri përshtypje dhe ka bërë të tjerëve ishte që marrim rastin e Durrësit, patëm 37 kandidat, pati një elektrizim total të bazë.
kandidatët takuan, pra zgjedhësi antar i partisë u takuan nga disa kandidatë. Patjetër. Dhe ndikoi në një ngritje të frymës. Patjetër. Dhe unë kam kurajën të them që një test procesi, sepse procesi i primarëve në Durrës ka prodhuar edhe atë produktin që jo gjithë e përmendin. Por mua në Durrës procesi ka qenë, pra ka një prurje. Zonja Luku është vërtet një emër që do të kenë zilidhe ato kundërshtarët. Është një proces. Zoti Cara, Zoti Cara ka qenë në 2013 bashkë me ju. Ju i keni humbur zgjedhjet. Zonja Luku është prurje për Partinë Demokratike. Dhe 12 vite ka qenë 2000. Ka qenë, por në primare sepse ka ndodhur një fenomen tjetër. Zëvendësia e zotit Berisha që pretendon që të jetë kryeministër nesër ka marrë vetëm 30 vota, 42 vota kam thënë, unë i duhet i kërë plagum këtu. Dëgjoj, në qoftë se ne do të kishim primare të një forme tjetër siç diskutohesh, që ishte një nga versionet. Jo, në Durrës do të më pa dhe si vlerë primare për mua. Durrësakët i thanë, këtu ti. Falenderoj për këtë nënvizim. Jo, e kam kurajën të them. E kam kurajën të them. Po them diçka fare shkurt. Një nga opsionet ishin primare në shkallë kombëtare, e cila do edhe bëheshin, ishin të bëshme. E cila do të prodhonte që më të votuarit në shkallë kombëtare do të ishin figura të tjera nga ato që dolën. Tani u zgjodhen në shkallë qartë me këtë. Dhe ju falenderoj sepse në fakt në Durrës, ku unë paktën jam kam përgjegjësinë politike, na dhan linja guid shumë të mira. Dhe një nga gjërat që unë u përpoqja, u kujdesa, është që të respektohet maksimalisht rezultati i primarëve. A kishte kolegë të tjerë në listë të cilët mund të ishin pjesë e listës, qoftë të mbyllur apo të hapur? Po, vendimarrjet individuale për të mos qenë pjesë më pas një gare, po për të mbështetur në forma të tjera, janë. Për shembull, zoti Stafa u kontaktua nga kryetari i partisë, nuk ka dashur të jetë pjesë. Por dha një detyrë për shembull për zoti Hoti ka drejtuar 2 herë Partinë Demokratike të Durrësit dhe në periudha shumë të vështira, madje atëherë kur nuk edhe po doja quaj foltore. Me një emërtes tjetër. Zoti Burgia ka qenë një emër shumë. Pra, por ishin vendimarrje individuale për të mos qenë pjesë. Po nuk di që zoti Hoti dhe zoti Burgia nuk kanë dashur të jenë pjesë. Nuk deshën të ishin pjesë e listës së hapur. Tani dashën të jenë ke procesi i sigurt. Ka një element që ndoshta ende nuk është kuptuar në atë moment siç e kuptuar sa duhet. Sot më duket që po kuptohet më shumë nga kandidatët. Besoj edhe të krau tjetër. Krau tjetër të kena punë tjetër me kraun tjetër. Jo, pra e përgjithshme desha thosh. Kur dalim ke krau tjetër kemi punë tjetër. Ne kemi një sistem i cili prodhon, duhet kombinojmë me patjetër eksperjenca, aftësi menaxhuese politike, si çdo parti, me aspektin garus, kompetitiv. Deri në vitin 2005, 20 vite nga tani, ne kishim një sistem, juve ju kujtohet që ishte një listë mbyllur kombëtare. Dhe ishin dhe 100 zona majoritare njëmërore, ku bësh garë. Kjo i ngjan në një farmase. Pra ne sot po shohim që kandidatët kanë filluar një garë goxha të fortë për shkuar dhe të kontaktuar njerëz për të grumbulluar vota, duke mbledhur për vota për veten e vet, mbledhin edhe për subjektin, për Partinë Demokratike, koalicion Shqipëria madhështore. Duke sinkronizuar të lloj forcash, neve synojmë rezultat fitus. Duke shpresuar që këta kanë... Jo thjesht për faktin se kemi hyrë në një garë. Me shpresën që lista jonë që ka emra... Partitë Demokratike hyn në garë për të fituar, sepse është... Ne shkojmë për 8 mandate. Patjetër. Është partia... Pra, shkojmë që opozita ka drejtuar 8 mandate. Mos harroni që në vitin 2021, mandati 7 në Durrës është humbur për 136 vota. Ne do dalim aty dhe do diskutojmë kërkojnë ndjesë të drejtova më herët, po duke qenë edhe pak a shumë moshatar bashkë dhe jenë edhe miqë, kështu që, por ju e preket pak a shumë në këtë diskutim që ne po bënim lidhur me primarët, por ajo që unë e kisha si merak për të pyetur, duke qenë se kemi qenë pjesë e negociatave shumë të zgjatura, të përgojuara, të përfolura, a ishte ky kodi zgjedhor më i mirë? Për kodin zgjedhor. A ishte ky kodi zgjedhor më i mirë apo ishte ju të detyruar të pranoni të kod sepse s'kishit asnjë alternativë tjetër? Të bëjmë 2 dallime. Kodi zgjedhor është shumë më tepër se sa kaq.
dhe rregullon detaje të cilët njerëzit në përditshmërinë e tyre nuk i duan t'i kuptojnë, por bëjnë diferencë. Unë po bëj thjesht transmetimin ke qytetarët. Bëjnë diferencë të madhe ditën e votimit. Po, patjetër. Si do të bëj komisioneri këtë, ç'do të bëj atje. Janë detaje që ditën e votimit kthehen kriza politike. 112 Durrës do votojnë për 4 mandate se 5 e 5 i keni ndaju, tani ka marrë loja. Po, në fund fare objektivi jo i kodit zgjedhor, po i sistemit zgjedhor është një gjë tjetër. Nuk është kush do zgjedhë, është kush do fitojë dhe do qeverisi. Më pas sa më të mirat janë figurat e zgjedhura, aq më cilësi ka. Jo e qartë, po e kanë 4 mandate, 112 kandidat. Pra, për shembull, ai do dalin flet pa vleshme. Në qoftë se ne do të kishim këtë sistem zgjedhor që do të kishim 2021, kështu siç është sot, që ky i sotmi ndryshon nga 2021-shit dhe të dy bashkë ndryshojnë kryefut nga 2008. Për shembull, Igli Cara do të ishte deputet sot në parlament. Me këtë sistem. Më ndiq pak ç'a do. Po të ndjek sepse jam në dieni të gjërave dhe e di se si ka. A duhet të jetë ky sistem? Po të më pyesësh mua sot. Pra të ulemi dhe të bijmë dakord që të hapim kushtetutën. Ky sistem duhet të shkul me rrënjë. Dakor? Këtë duan qytetarët. Jo, qytetarët jo domosdoshmërisht e kanë të qartë se për çfarë po flas në këtë moment. Nëse do merr 300.000 vota sa përkthehet në mandate kaq. Çon listat me listat të hapura, sepse vetëm ju dhe PSOE keni bërë listat të mbyllura. Gjithë partitë të tjera në listat të hapura. Jo, asnjë s'ka listë hapur. E gjitha jo. I kanë tërheqë gjithë. Jo, janë pa vlefshme ato, janë pa ligjshme. Po pra, edhe KQZ nuk i njeh ato marrëveshjet qesharake. I vënë familjarët. Nëse ndonjë nga ata do të vendosë ta marrë mandatin, do të qajë ai që ka firmos marrëveshjen, por nuk i vlen. Unë nuk di se mandate marrin ata, po unë di që kjo është çështje tjetër, që unë jam dakord me. Nëse ai voton Partinë Demokratike dhe voton një emër të preferuar, atje del fleta pa vlefshme. Tani çfarë jo sigurisht është pa vlefshme. Po pra. Pra ti po, voton nuk e kanë gjithë kulturën. Po ai shkon merr një do jetë A3 shfaqje gazete do jetë fletë votimi. Po kjo nuk e bën pa vlefshme. Në Belgjikë kanë edhe më të madhe. E kanë edhe më të madhe sa. Në Belgjikë kanë po qëse Belgjika është i katoni i ri dhe suksi në rregull. Ka zona të cilat se do kishte ardhur Belgjika katoni i ri, nuk do shku katoni i ri në Belgjikë. Nuk janë kaq të po marrë zonën time, nuk janë zgjasit kaq të. Se zoti fyej. Janë zgjasit të paditur. Janë të zgjuar shumë. Tani, ajo që po them. Shpresoj të punoni edhe në këtë drejtim. Pse duhet ne të ndryshojmë këtë mekanizëm? Sistemi duhet të jetë më i drejtë, më i vërtetë. Unë preferoj më mirë majoritarin, po, sepse pasqyron votat. Se sa listën e hapur. Jo them një arsye shumë thjeshtë. A keni provuar 2005-ën? Po jo, dëgjoj, këtu është fut paraja e krimit, është fut presioni dhe një opozit mund dhe t'ju mbasi zonat. Por është më drejt që gara është midis dy palëve kundërshtare politike, nuk po flas për t'u vrarë, por për plasën politikisht, se sa gara është 2005 edhe ke qenë duke vrarë, unë kam qenë pjesë vete. Po 2005 po kanë qenë të nivel zgjedhjesh në atë kohë. Në një majoritar për plasë është midis dy kundërshtarëve, në një proporcional me listë të hapur, gara shpeshherë është midis kolegëve të njëjtës skuadër. Kjo nuk është e mirë, nuk është e drejtë. Mund tentojnë që njëri t'ia hedh tjetrit vetëm për t'u zgjedhur. Kto prodhojnë toksina brenda partive politike. Në një krah dhe në krahun tjetër, toksinat brenda spektrit politik nuk i bëjnë mirë njerëzve. Në qoftë se dikush do marrë vesh që u zgjodh X-i duke ia hedhur Y-it, nuk prodhon emër të mirë në politikë. Dhe ne duhet ta mbajmë, po themi, të imunizuar edhe kulturën publike nga këto. Po keni pas një propozim ndryshe nga ky ligj se këtu është pyetja. Ne kemi bërë ne po. Keni bërë propozim. Pra ju nuk keni gjetur kompromisin për propozimin tuaj. Një opsion ka qenë për shembull proporcionali kombëtar. Kreti më njëherë një opsion tjetër që rikthimi tek sistemi i vitit 2001-2005. Atëherë me kontrolle të reja. Me kontrolle të reja. Nuk pranonte Partia Socialiste. Atëherë, pra ju keni shkuar ke ky kod zgjedhor të detyruar nga vota që kishte majoranca sepse ju keni pas një propozim ndryshe. Pa votat e tyre nuk bën. Po patjetër, ashtu siç ata pa votat tona nuk i bëjnë dot. Jam shumë i mirëkuptueshëm në këtë. Pra, ju keni pas një propozim ndryshe. Po, kemi patur. Për të krijuar një proces sepse do ndodhi një fenomen unë nuk e di se sa ju thatë që zoti Cara ka ikur për 120 vota, unë di që kush ka marrë mandatin për 200 vota, janë bërë pazarin ballat. Ajo është pjesë e korrupsionit zgjedhor apo pastaj? Po për penale që duhet dënohen njerëz. Po qartë se shpresojmë që Spaku do ta bëjë këtë punë ose marrëveshje që ka bërë organet e drejtësisë. Dim që s'e ka bërë deri tani. Nuk e ka bërë deri tani, por hir të vërtetës nuk e ka bërë deri tani, por
problemi është këtu, do e dije për teleshikuesin, a kemi pas një propozim tjetër dhe ju keni qenë detyruar të shkoni ke ky kohë zgjedhor? Do më thënë, ne detyrimi ishte që të zbatojmë një vendim gjykatës kushtetuese, dhe në fund fare duhet shkuar patjetër në një vendimarrje. Dhe në fund fare ajo që u pranua nga palët ishte kjo zgjidhje. Ka rritur garën, por nuk ka zgjidhur problemet themelore. Pra, nuk ka rikthyer koalicionet siç i kishim përpara. Koalicioni është element. Atëherë sepse kisha edhe pyetjen e radhës. Është element pluralizmi koalicioni. Më shumë se partish. E kisha pyetjen e radhës për të thënë që sepse do kalojmë në një blok tjetër, para se të kalojmë tek një hapësirë e shkurtër publicitare, a u arrit ose a pati Partia Demokratike një ndjeshmëri për të shkuar në një koalicion më të gjerë? Ka ndërtuar një koalicion Partia Demokratike me 24 parti, por 26 është. Me gjithë PD. Sepse ka pasur ka ikur një parti e vogël. Është e pavlefshme ajo, po gjithsesi është aty në koalicion. Derisa keni futur s'është qenë pavlefshme ajo, sepse ajo. Jo, është e pavlefshme ai moment. Pra është vetëm fjalë e votimit me ne. Nëse nuk ka rëndësi kjo, se do të diskutojmë, ajo është voti, do lezohet me 12 maj, sa kanë qenë vlefshme, po jo. Ideja ka qenë këtu. A ka pasur një, si thosh, një proces brenda Partisë Demokratike, duke qenë se ju jeni figurë kryesore edhe brenda Partisë Demokratike për negociata brenda procesit për të ndërtuar një koalicion më të gjerë, sepse vetë kriza e Partisë Demokratike ka prodhuar 3 parti të vogla, po i quaj unë të vogla se nuk di se do dalin zgjedhje, po unë po i quaj terma të vogla tani edhe i kërkoj ndjes për këtë që po them, por ka prodhuar 3 parti të tjera, si është Partia e Zotit Shej, Partia e Zotit Basha dhe Partia e Zotit Ali Beja, që kanë qenë pjesë e Partisë Demokratike. Pra, a ka pas një lloj negocimi për të qenë pjesë bashkë përsëri mas asaj krize që ndodhi në Partinë Demokratike? Ka patur, sigurisht ka patur. Edhe pse nuk u arrit. Ka patur negociata me një pjesë të tyre, sepse me të tjerë e kanë pozicionuar veten moralisht në krahun e gabuar. Krahun e gabuar të atyre apo t'juaj? Jo, krahun e gabuar me historinë. Pra gjithë kjo histori ku kemi ardhur, pra fituam ne betejën në të gjitha aspektet. Sot për shembull Zoti Basha dhe themi subjekti i tij është më tepër si një hije që ka ngelur në mur, e diçka që s'është më. Është metaforë gjitha kjo, po praktikisht duhet që një parti ta quash koalicion për të dukur shumë. S'është koalicion. Partitë të tjera që i mbetet për të provuar, parti që mund të kenë një kredo të caktuar, siç është Partia e Zotit Shej, pozicionuar djathtas, kemi patur diskutime me ta. Ajo që, ndërkohë që unë jam një nga politikanët më tolerant për sa i përket daljes partive të reja, sepse nga ana tjetër është pluralizmi politik që përfiton. Unë di që Partia Demokratike në historikun e saj dhe Sali Berisha në mënyrë të veçantë gjithmonë ka hyrë në zgjedhje me koalicion. Edhe në vitin 2005 kur hyrje vetme, ishte një lëvizje taktike për të përfituar nga historinë e dushku të kujtoni. Tani 2005 ka një histori tjetër, sepse Berisha hyrë edhe me edhe krimin e një të famshmit kopi që mlodhi. Po nuk do të hyjë ajo, pra që mos shmangemi se pra kishte një ide tjetër, nuk ndryshon 2005 nga për të qenë sinqert. Nevoja se atëherë kam qenë unë pjesë. Nevoja për një koalicion është në kanë themel saj bërjen e sa më shumë votave bashkë për të rrëzuar Edi Rama. Sigurisht që më pas thirrja ime është që të gjithë votojnë numër 1, koalicioni i Partisë Demokratike në mënyrë që të reduktohet minimalisht humbja e votave shkuarja kot. Këtu kisha dhënë. Po gjithse kush di. Po patjetër. Këtu kisha dhënë qëllimin e pyetjes, pra a mendoni që ju heqin vota apo mendoni që ju jeni në atë pozicionin komod që këto nuk ju prishin punë? Janë tre parti të reja. Ju prishin punën, ju prishin punën. Ka patur gjithmonë. Gjithmonë PD ka kriju parti, nuk ka kriju PSOE-n e parti. Pra në këtë aspekt edhe PSOE, LSI është dalje prej tyre. Edhe i çik investimi juaj.
Lehtësia ka qenë. Në 2009 e morën Rusi, të bot me lek, bota ja 2 ministra. Në 2004 ishte çarja e tyre brendshme e madhe, domethënë. Po pra ishte KPD-ja fam. Atë që hoqët ju. Ju e çuti çik më shumë se e çut me zonë me. Por neve do bëjmë çmos që elektorati ta kuptoj qartë që pesha e rëndë e votës është tek ky koalicion. Çdo gjë tjetër është dëshirë për ta çuar votën në mënyrë demokratike diku ku s'do prodhoj rezultat. Pyetja ime konsistohet këtu, a keni një lloj bilanci, një lloj statistikë sepse ju jeni që ato ju prishin as ju prishin punë, ka që dëgjon, e vetmja, domethënë në qarkun e Durrësit apo në qarqe të tjera, besoj që këto parti kanë shumë të vështirë që të krijojnë një vorbull të tyre. Në të ardhmen mbetet për të parë çdo gjë, por nuk besoj që neve nuk do të lëmë hapësirën që votat të shkojnë dorë. Oferta jonë është e tillë. Po, më jemi këtu. Vota këtyre partive, sado po flasim në përgjithësi në mbar vendin, jo vetëm në Durrës, vota këtyre partive të vogla që unë përmenda, janë edhe dy tjera, janë parti që janë krijuar jo nga PD-ja, që është zoti Lape dhe zoti Qori. Mendoni që votat e këtyre ju prishin punë dhe mund të shkojnë në llogaritë zotit Rama? Kjo është një pyetje e rëndësishme për sa i përket po themi të ardhmës politike në Shqipëri. Besoj, gjykoj që moralisht është një gremin midis Edi Ramës dhe asaj që ka prodhuar ai. Nuk ka sot ekuivok për trajektoren vithisëse. Pra, rënjen në pikjat morale, ligjore, institucionale të Partisë Socialiste, Edi Ramës në krye, dhe që këto partitë e vogla të shkojnë deri këtu duhet bëjnë një kapërcim shumë të madh në sytë të gjithëve. Që të shkojnë dhe të mbështesin Edi Ramën për t'i dhënë atij mundësinë që të qëndrojë dhe të vjedhë dhe 4 vite të tjera, jo vetëm paranë e shqiptarëve. 4 vite jetë janë shumë. 4 vite jetë të tjera, që vetëm të shkojnë kaq keq, janë të mërsi shumë në jetën e kujdo. Do rikthehemi në një blok pyetjesh për një hapësirë shkurtër publicitare, për të ndoshta edhe për të dhënë mundësinë për të shprehur atë pastaj që është qëndrimi juaj duke pas parasysh qeverisjen e 12 vite, por edhe atë që ju do propozoni ndryshe qytetarëve shqiptar. Reklam. Atëherë rikthehemi përsëri në emisionin Pa Kompromis në Bulevard Televizion. Me të ftuarin zotin Noel Bylykbashi, i cili në pjesën e parë kemi diskutuar me atë që ndodhi në Partinë Demokratike gjatë këtyre viteve, krizën që Partia Demokratike kaloi, për kodin zgjedhor, por ndërkohë edhe duke prekur edhe aspekte të tjera të cilat kanë pasur lidhje me këto, për të kaluar nga një blok i dytë pyetjes të cilat kanë të bëjnë me zoti Bylykbashi, me qeverisjen e zotit Rama, sepse kjo është pjesa që ka qenë edhe më shumë në vëmendjen tuaj për të qenë opozitar. Një qeverisje 12 vjeçare ku zoti Rama përmend edhe një mandat të mundshëm të 4-të dhe unë do të bëj një pyetje shumë të thjeshtë për të kaluar ke një pyetje tjetër. Pyetja e parë ime është zoti Rama ka përdorur kartën post-votues përse nuk jeni në BE. Ju jeni një njohës i mirë edhe i politikës ndërkombëtare, kështu që mund të më jepni një përgjigje për këtë. Fati madh që Bashkimi Evropian, jo Edi Rama, vendosën edhe për rrethana gjeopolitike, për çfarë zhvillohet në Ukrainë e tjerë, që të heq dorë nga politika që kishte përcaktuar për shumë vite që duhet bëni gjithë detyrat në pas t'ju hapim negociatat, dhe vendosën të hapin negociatat kur Shqipëria nuk është gati. Nëse në 2013 në zgjedhjet prodhuan rotacion politik dhe ishin probleme teknike dhe për Parlamentin Evropian, për Komisionin Evropian zgjedhjet ikën si problem, sot ato janë problem, janë tryezë, sepse janë rënduar shumë, po themi, konkluzionet, shitblerja votës, përdorimi i shtetit, cënimi sekretit votës, cënimi i lirisë votës, janë të shkruar në raporte që ata i kanë përpara. Por ndoshta ata kanë kuptuar që në Shqipëri, po ndoshta në gjithë rajonin, Bosnjën, Kosovën, Malin e Zi, Maqedoninë e tjerë, por mos shkuar edhe më larg se sa kaq, është e rëndësishme që është më mirë ti fusësh në proces, pra procesi i negocimit të përmirësojë mënyrën e qeverisjes. Në fakt funksionon.
Pra për gjatë një 10 vjeçari 2003-2013 që nga samiti Selanikut deri në 2013 që u ikëm ne, socialistët bën hapat e parë, por marrëveshjen e stabilizim asociimit e firmosëm edhe e ratifikuam ne. Më pas liberalizimi vizave, antarësimi në NATO, prezantimi kërkesës për antarësim në BE, marrja pyetësorit dhe deri tek dera e statusit kandidat. Ne aty u larguam. Është proces normal që duhet vazhdonte më tej, patëm 10 vite stagnacion. Tani, fakti që ne kemi këtë hapja e negociatave, nuk ka filluar, pra ja vetëm kemi kapitulli i parë, Malizi, Maqedoni, Serbia para nesh, këto ndikojnë për mirë. Ndikojnë shumë për mirë. Por Rama nuk ka asgjë që ndorë. Pra, me mënyrën e qeverisjes së Ramës, ku krimi është problem shumë i madh. Ne prodhojmë, ne nuk kemi krimin brenda. Problemi jonë është krimi ndërkombëtar. Organizatat tona kriminale nuk janë më banda kriminale, janë organizatat e tilla të nivelit ndërkombëtar, kontrollojnë trafikun e drogës duke filluar nga Amerika Latine përmes. Për fat keq si gazetarë jam i duruar ta pranoj sepse nuk ka bandë që kapet Italinë, Francën, Spanjën, mos ketë një shqiptar brenda. Në çdo operacion të madh që ndodh për fat keq. Për fat keq është për fat. Po mirë, marrim shqiptar. Po mirë, çfarë prodhon kjo? Nuk po flasim për krim rruge e tjerë, po flasim për krim që të prodhojnë trafiqe me miliarda dollar. Mirë, kush është ai? Pra sot nuk ka asnjë provë që bankat shqiptare financojnë sektorin e ndërtimit dhe këto super gradaçetat. Po jipen leje sot, dhënia e leje dikur për një 15 apo 20 kaç ishte lajm për shumë vite. Sot nuk është më lajm sepse po jipen jo nga 1, po nga 2, nga 3. Po flitet që do të jipen leje ndërtimi në qytetin e Durrësit në zonën arkeologjike. Ende për tu parë. Nëse ashtu, pra lajmet janë këto, po në Tiranë kjo është masive. Çfarë është? Është para droge? Është para korrupsioni? Është para droge shqiptare apo që vijnë nga jashtë? Pra tani, pse duhet bërë Shqipëria sita ku pastrohet mielli i krimit organizuar? Pra ju besoni se teza zotit Rama është thjesht propagandë që për zgjedhje një më të madhe pra nuk e kanë dorë. Me ne pa ne. Pra, domethënë ne i dham liberalizimin e vizave shqiptarëve, pra për të udhëtuar Schengen pa vizë kanë sot ata. Por që të jetojnë si qytetarë, të jenë si qytetarë europian, do të bëjmë aq shumë detyra. Tani dalim rrugë dhe të shohim. A jetojmë ne si europianët më të thjeshtë rrotull nesh? Nuk jetojmë. Atëherë, pa transformime të rëndësishme, duke filluar tani, unë nuk do të doja që të fokusoja vetëm tek qeverisja kriminale, grabitqare, korruptive e Ramës. Do të doja, fushata jon do të ketë 80% ofertë pozitive program. Do të bëja një pyetje që do të kërkoj edhe kohën, minutazhin e cili po do të bëj një pyetje, nëse do më rendisje 3-4 pika që kjo qeverisje i ka bërë keq, pra ndisën në ato sektorë që janë të ndjeshëm për qytetarët, që janë arsimi, shëndetësia dhe drejtësia, janë 3 më të... Arsimi? Shëndetësia dhe drejtësia. Arsimi është pikjat. Vlerësimet ndërkombëtare për arsimin në Shqipëri, për cilësinë e mësimmarrjes së studentëve, se studenti që testohet, pra raportet e PISA-s që janë të mirënjohura për sa i përket kësaj, tregojnë për rënien pikjat. Çfarë tregon nga ana tjetër kjo? Jo vetëm që nxënësit shqiptar nuk janë, pra brenda një kohë të shkurtër nxënësit shqiptar nuk që janë gthë. Jo. Nxënësit shqiptar kur dalin jashtë tregojnë aftësira shumë të mëdha. Por kjo tregon që po bie sistemi arsimor. Dhe këto janë rënje me kurbë shumë të gjatë, do shumë kohë ti rekuperosh këto. Që do thot sistemi mësuesit gjithashtu për shumë arsye, shpeshherë dhe pa jashtëvullnetin e tyre, po humbasin mundësitë për një mësimdhënie cilësore. Po kjo lidhet me financimin, kjo lidhet me rregullat, lidhet me incentivimin, me pagat e mësuesve, me kurrikulat, me faktin që shkolla sot nuk shifet, ndër të tjera nuk shifet as një institucion i sigurt. Nuk është arritje kur ministra përkatëse thotë që kemi arritur numrin e punonjësve të sigurisë nëpër shkolla. Kjo është e tmerrshme. Pse duhet të jetë shkolla një ambient i pasigurt dhe na duhet oficer sigurie brenda shkollës. Ne kemi rastin në nëntor që u vra një fëmijë në oborrin e shkollës dhe kjo është përdorur në mënyrë skandaloze për të censuruar shprehjen e lirë, fjalën e lirë.
Por arsimi është grop e zezë. Shëndetësia, pika më të mërshme është ajo që shohin njerëzit me onkologjikun. Sa ai është dhe momenti më i dhimbshëm pra gjithë, ndërkohë po bëhet gjithmonë më frekuent. Që lidhet me cilësinë e jetës, me cilësinë e ajrit, me cilësinë e ushqimit, me shumë probleme të cilat këtu shteti. Pra, vetëm ditët e fundit kemi skandale në lidhje me ushqimet të cilët janë kontaminuara në një formë ose një tjetër. Dhe kjo ndikon tek shëndeti apo jo. Zonja ekonomi është deputete dhe kandidatë durrës dhe ka thënë këto gjëra ndodhin gjithë botën. Çfarë ndodhin? Pse me këtë lloj filmi do shkoj zonja ekonomi përpara se që po më hani mishin me salmonel apo produktet me kimikate, s'ka problem se kjo ndodh gjithë botën, nuk ndodh gjithë botën kjo. Provoje që ndodhe kjo në Itali e në Gjermani, shohim kur të shkojmë burg. Dhe ndoshta që shkon edhe përfaqësuesi politik që thotë gjë të tilla. Shikoni se me jemi këtu, shkrihen AKU se shikoni se një moment që qeveria do të justifikohet për ato që kanë ndodhur për skandalet. Po nuk zgjidhet duke shkrirë atë, kush do ta bëj këtë rol më pas? Tu është çështja, kush do ta bëj? Pra nuk është këtë, pra unë po thoj këtë, shëndetësia po vuan sot në një gjë shumë e madhe. Parat janë të pamjaftueshme. Po dhe ato që shkojnë në shëndetësi, shkojnë në xhepat e pak personave që kanë marrë këto PPP gjigande. Po që duhen parat? Ç'më duhet mua kush pasurohet? Pse më duhet mua të pagoj dikë për sterilizimin që si ka bër, apo për check-up që si ka bër? Po pse duhet ndërpriten operacionet sepse nuk pas ka më kite të sterilizuara se ka qenë para të? Pse nuk bën analizat sepse nuk ka më para për të bërë analiza për këtë muaj? Po njerëzit shëndeti nuk i pret. Atëherë, kush është në themel të asaj që do kemi planeve të bëjmë? Është ndryshimi thelbësor i transferimit të buxhetit tek shqiptarët. Sot shkon ke pak njerëz, dhe këto kontratat e mëdha, Edi Rama nuk i shbën dot ato, s'është pjesë e atyre kontratave, ka interesa të tij brenda. Kurse ne themi, jo këto do shbëhen. Pra kontratat korruptive duhen zhbër, duhet hiqen të gjitha ato lloj barrierash që paranë e shqiptarëve çojnë ke pak njerëz dhe jo tek 8.2 miliard nuk janë pak për Shqipërinë. Sali Berisha kishte 4 miliardë sa buxhetin e një viti. Këtu është 8.2 miliard buxheti i këtij viti. Pa do thotë ka para për të bërë. Çfarë? Ata fillojmë nga minimumi. Minimumi etik 200 euro, themi ne. Sot është të merr. 30.000 lekë merr ndihmë sociale të vjetra, merr. Po kush jeton me të? Po kush mund të jetojë me një pension 70, 80, 90.000 lekë? Kush jeton me këtë? Çfarë ilaçesh blen? Çfarë ujë pagon? Çfarë ushqimi blen? A është e mjaftueshme 200? Jo. Po pensionet dhe 240.000 lekë minimumi. E të tjerë më radhë. Pra, po mirë, pse duhet pagojnë njerëzit energjinë elektrike shtrenjtë, kur ne nuk është se s'kemi burime për ta prodhuar. Po sigurisht që menaxhohen kaskadat për të përfituar drejtuesit dhe ministrat nga kjo histori, po jo shqiptarët. Po mirë, pse duhet pagojnë shqiptarët karburantin, që ndikon ke çmimet më pas, shumë herë më tepër se Kosova dhe Maqedonia që e marrin në portën e Durrësit. Apo jo, në Porto Romano e marrin. 1.100 lekë për çdo litër është taks. Se duhet ja marrim shqiptarëve. Pra, programi jon është i tillë që synon në 100 ditët e para të mbushë mirë gropat e varfërisë. Parat janë, do t'i merren atyre që s'duhet i marrin dhe më pas transformimin e ekonomisë. Kthimi i taksës shesht. Heqja e, po themi, taksimit për një vlerë për 18 milion lekë të reja për bizneset e vogla dhe për profesionistët e lirë, pa taks. Taksa pra do të jetë 10% mbi kapitalin, mbi fitimin e tjerë. Transaksionet financiare për pasuritë e paluajtshme do të taksohen me vlerë me 2%, apo rivlerësimi 1% e tjerë. Pra lëvizja e kapitalit dhe mundësitë. Zotë Vili Bashi ju keni qenë në pushtet dhe herë tjera. Po ne kemi. Sa ju po fliset tani sikur do vini pushtet të bëni të. A kishim taksën? Pushtet si keni bërë? A kishim taksën 10%? Tani ju jeni partia e cili keni përfituar më shumë se nga përsekutuarit, nga pronarët dhe ju jeni partia që keni lënë rrugës të dy kategoritë, që janë më të rëndësishme. Dëgjoj, fjala lënë rrugës ne nuk do bëjmë asnjëherë. Nuk i keni dhënë zgjidhjes, nëse ato nuk gjetën fjalën dur. Dakor. Pra, ne sot i kemi borxh aty, ne po bëj pyetjen unë. Kush janë pronarët dhe të përndekurit që i kanë marrë sot në 12 vitet e fundit? Zero. Skandaloze. Skandaloze. Apo jo, po dëgjoj, shteti nuk ekziston. Pra nuk mund të themi neve, pra ne pranojmë pinjollët e pinjollët e bllokut janë rikthyer sot në qeveri. Apo jo.
Tani, ai s'mund të japë aty që ka dënu. Atëre, unë jam shumë dakord me këtë lloj konkluzioni. Kështu që detyra jonë konkluzioni personal, nuk ka jo vetëm, është masiv në këtë aspekt. Por ne kemi për detyrë. Po ju keni qenë mbushtetë dhe se keni bërë. Po ne kemi për detyrë. A mundet bësh gabim? Jo, një sekond. Kemi kthy prona dhe kemi dhënë kompensime. Do të hipshim më shumë pa diskutim. Pra do të filloni këtu e të thoni qytetarit ne kemi gabuar. Do bëjmë pa diskutim. Po e them tani. Tani po përsëris nëse s'u kuptoj. Pra ne kemi bërë gabim që nuk kemi mbyllur ato procese. Po. Një. E dyta. To do mbyllen patjetër brenda mandatit parë. Nuk mund të rri pafund kjo histori. Është një plagë që rrinë e hapur, qoftë për ndjekur politik, qoftë për narve. Këto janë dy tema të mia, si politikan do t'i çoj deri në fund unë sa jam unë në këtë politikë. Vërtetës duhen respekt. Absolutisht. Po se ka të bëjë me drejtat e njeriut më shumë se sa thjesht kategori grupesh interesi. Eksakt. Për atë që kanë hequr mbi të gjitha. Por të mërshme dhe frikshme 34 vite pas flasim për përsekutuar dhe për namë. Do ta bëj kaq thjesht. Tu në Durrës jeton një zonjë e familjes Popa. Po. Me kushte të mëshme. Po. E përndjekur. Mirë. Por është e tmeshme, ndërkohë që përfaqësuesit e nomenklaturës së asaj kohe dhe ata që kanë ikën nga jeta e byros politike kanë jetuar me pensione të posaçme. Kur i nxorrën nga burgu, u dhanë dhe paratë e burgut. Ishin dënuar për krime kundër njerëzimit. Ishin dënuar për genocid. I dhanë paratë, i dhanë pensionet të posaçme, qeveria e majti ja dha. Dhe kur tentuam të hiqnim ne hyri gjykata kushtetuese në lojë, që kishin emëruar ata në vitin 2000, për të thënë jo, kjo nuk preket se është e kanë fituar këtë drejtë. Çfarë drejtë? Pra, pa diskutim jam dakord me atë që thua. Ajo që kontroll në gjykatën e lartë, në gjykata të tjera. Problemi ka qenë ka një vullnet për mua. Për t'u dhënë një shembull. Ka qenë një vullnet politik. Për t'u dhënë një shembull. Nuk keni dashur me bëllë se keni bërë. E keni pasi kategori që janë me ju, sepse Partia Demokratike ka qenë një parti e djathtë dhe ato kanë pasur. Nuk jam dakord me ju. Janë shumë më të rëndë se sa thoni ju. Nuk është vetëm familja Popa, familja Popa ka qenë familje që ka hyrë në kulla. Unë kam qenë atë kohë në zonës ke gjutë huja. E mbaj mend dhe unë atë. Po, s'kene frikshme që gjemoni makinën mbrapa kur ditë. Nga 5 makina mbrapa. 5 makina. Por nuk është kjo. Nuk e kuptojnë ata që na dëgjojnë sot që s'e kanë jetuar atë moment. As fëmijët e mi s'kam marrë të kuptuar çfarë po thot babi sonte. Po. Problemi është këtu që unë them që ka munguar vullneti politik sepse nuk ka pas përkraje më të madhe nga këto dy kategori për Partinë Demokratike. Them unë. Kemi bërë ne gabime, nuk kemi ditur ndoshta edhe ta publikojmë atë që kemi bërë, po unë do t'ju them një gjë për shembull atë që tha për gjykatën. 2 herë gjykata kushtetuese ka rrezuar ligjin e ilustracionit. Po sot ka ardhur edhe më shumë bindja që duhet ligj ilustracioni. Po dini ju një fakt që unë kam 2 vjet që kam depozituar me firmën time dhe të kolegëve të mi ligjin për ilustracionin dhe nuk sillet për diskutim në komision. 2 vjet. Pra, sepse ju e thatë me drejt, ata që vinë nga një sistem, as do t'japin pronën, unë nisëm nga a duhet, jo, të themi gjë konkrete, a duhet ne zhbëjmë ligjin, pra ta ndryshojmë totalisht, jo vetëm ligjin e pronave, por edhe të investime strategjike që po i grabit pronën shqiptarëve privat? Sepse duhen të japin atyne, po themi, vetes vetë praktikisht. Historia e pronave në Bregdet e Edi Ramës është një histori më skandaloze. Por ato thonë po Kardec po investojnë biznesmenë që kanë lidhje me ju. Tani ato thonë, këto thonë, nuk po thonë këta janë pushtet, ju thonë ata thonë. Ore se kush investon biznesmenë, nuk po thonë ta po i marrin pronën. To i marrin pronën privatit sot me ligjin e investimeve strategjike. I kanë dhënë mundësinë e shpronësimit nëpërmjet atij ligji. Pse? Po pse që ka privati që bëka një investim, na qeja ky interes publik, jo më do pare për vetë do bëjej. Ta bëj një pronë private, t'ja blej pronat i privatit, sa frangu pulën të letë bëj çfarë doj. Por jo t'ja shpronsoj sikur t'jetë pronë publike. Jo. Atëherë, ne do t'i bëjmë të gjitha këto për të sjellë një normalitet. Shqiptarëve u mungon normaliteti. Dhe ajo që ne besoj ne jemi duke ke fundi, unë jam i nderuar që jam në krye të një liste kandidatësh që kanë eksperiencë jo vetëm politike, po edhe në fushat e tyre profesionale. Po, primare nuk kanë jetuar. Nuk u futën primare. Jo, për shembull, kemi... Të su futën primare, sot e Bilik Bashi, me që e përmendat vetë si këshillën
ju nuk ishit në primare të Durrësit për të votuar. Nëse vendimarrja do të ishte që drejtuesit politik të 12 qarqeve do të ishin primare, unë do të isha primare. Deputeti Durrësit, kryetari i degës Durrësit nuk hyn primare. Dëgjoni, nuk ka lidhje me këtë kjo. Ajo ka të bëjë me këtë. Në detyra që u vendos ishte kjo. Drejtuesit politik në çdo cep të kjo është e rëndësishme. Edhe Partia Socialiste Shuka se ka vënë drejtuese kryetaren e bashkisë. Ta mbaroj këtë. Vetëm ju dhe kryetari i bashkisë nuk keni hyrë primare. Ta them kam hyrë në primare. Kam hyrë edhe në vitin 2020. Jam dhe votuar në Këshillin Kombëtar si nën kryetari i Partisë Demokratike. Unë nuk vjen dyshim fshitur tani që ta heqim këtë pjesë. Pra, të gjithë nën kryetarët e Partisë Demokratike dhe ata që kanë hyrë jo me votim. Sekretari i përgjithshëm, kryetari i Këshillit Kombëtar, drejtues nuk janë pjesë e primare. Si deputet në Durrës zoti Bylik Bashi, është e frikshme, nuk hyn primare. Si ti kërkosh kemi rastin e zotit Cara, rastin e zonjës Luku që janë futur në listën e mbyllur për shkak të rezultatit primareve. Zoti Cara do jetë vetë këtu në emision, po. Një sekond. Mos e meni zoti Cara se ne çuni produktin. Zoti Cara ka humbur 2 zgjedhje. Ka humbur zgjedhjen 2013 ka qenë kryetari i Partisë Demokratike, ka humbur zgjedhjet lokale. 2013 ka humbur në Shqipëri. Zgjedhjet lokale. Dhe ka humbur diferencë madhe. Fal, ka humbur përballë një zgjedhje që bëheshin kundër shtetit. Në qoftë se ne po them, pra në qoftë se ne pranojmë. Në qoftë se ne pranojmë që ato janë zgjedhje normale, ne mbyllim këtë bisedë se nuk ka kuptim pjesa tjetër. Jo, unë nuk e thash, e pa thoni ju. Sigurisht, pra, kjo është pjesa ime. Sepse unë kam informacionet e mia dhe është pjesa ime retorike për të ardhur tek argumenti. Pra, ajo që po them, kjo është zoti Cara, zoti Boçi, zoti Cara është zoti Kolliçi, zoti Kolliçi në Tiranë u përballën edhe gjithë kanë. Zoti Sula jo. Në Elbasan, i pari në primare. Pse? Po edhe? Standarde? Vendimarrja që morë nga Këshilli Kombëtar, nga kryesia e Këshillit Kombëtar është ajo që është. Ju boni çdo lloj si struktura, ne marrim vendime. Për Durrësin, për Durrësin ma keni mbyll goja se është manjola. Unë jam përfaqësuesi politik që kisha për kujdes të pjesë. Se edhe të tjerët. Tani ajo që desha toja unë është kjo. Ne kemi listë në Durrës që kemi emra qytetarë. Kemi profesionistë të mirë, kemi njerëz me eksperiencë politike, kemi përfaqësues nga komunitetet e ardhura në qytet, kemi një balancë shumë të mirë dhe nuk e qitua të gjithë këtyre kandidatëve. Ndërkohë që në krahun e Partisë Socialiste, sigurisht që përsëri ne kemi dy palë zgjedhje na ka dalë nga përgjimet e prokurorisë që janë banda të cilët përcaktojnë renditje në listë. Apo jo? Zoti Bylik Bashi, jo them me serieteti më të madh që nuk kam asnjë lloj preferencë për listat, por ditë them dhe kam kurajën qytetarë të them që lista e Partisë Demokratike në pjesën e mbyllur ka një avantazh shumë herë më të madh. Edhe pse më stonon që 3 nga emrat janë të 2013-s që keni humbur zgjedhjet. Jeni ju zoti Strazimiri dhe zoti Igli Cara. Dëgjoni, zgjedhjet e 2013-s produkti është Manjola Luku që vërtet ka dhe ka një produkt tjetër që është nuk e diskutuam më përpara. Keni pritur 12 vjet për të bërë aleancë me Agron Dukun, që s'keni lënë gjë pa i thënë klani Zemunit e ku di unë. Me Agron Dukun kemi shumë kohë që jemi në aleancë. Po nuk e latë më po kryetar bashkie kandidat. Një që të sjarëm gjë. Në 2013 nuk keni bërë ju, po goni me ju. Se e ka penalizuar ligji se ka qenë në studio dhe ka thënë jam bë me PD-n sepse kodi zgjedhor na penalizon si parti të vogla. Po mirë, to janë zgjedhje të gjithësakujt. Edhe është emri i dytë listë. Pra ne kemi marrë një vendim që aleatët i respektojmë në një formë caktuar. Dakor? Sepse ky është koalicioni, nuk është lista e PD-s. Por mu keni bërë shumë mirë, mos shikoni ka votat. Më fal. Kjo nuk është lista e PD-s, kjo është lista e koalicionit. Dhe koalicioni thotë un kam këtë peshë, Sali Berisha mendon që kanë këtë vlerë, duhet i bashkë këtë pjesë. Tani 12 vite për të bërë thatni diçka që ta sqaroj. Unë 2013 kam hyrë politik. Pra nuk është se unë mund të marr përsipër pavarësisht se pjesë e një ekzekutivi të caktuar të marrë përsipër një gjë që në fund mbas 8 vitesh si rregull mirë është të ndrojnë disa gjëra. Ne hyrën politik, po hyrën në pozicione të rëndësishme. Unë isha shef kabineti, nuk kam pas firma ekzekutive ndonjëherë në atë kohë. Nuk ka të bëj firma tani se po dalin prapë firma. Sigurisht ka të bëj, po themi në jo, s'ka lidhje vetëm me spagun, ka lidhje me si bën mirë gjërat. Po për shembull, me ato firma, ndoshta një pjesë e saj është fitore vitit 2009.
apo largimi nga Bashkia e S'keni Tiranës. fituar vitin 2009 zoti Byllyglash. Keni marrë Ilir Meta dhe Lefter Kokën. 7 mandate me atë me bazë asaj u bë qeveria. Tani Edhe ta pritin djerin largimin e Edi Ramës nga Bashkia e Tiranës në 2011-ën, kemi qenë një grup. Po s'keni fituar prapë edhe me Bashën, s'keni fituar. U hap kutia e bani Ristani atë punë dim 100 vota në Tiranë, 100 vota nuk dalin këtë ndrime fitues. Po ti më duke thënë këtë gjë që në Tiranë fitohesh me 10 vota apo jo me 100. Tani të kthehemi pak e realiteti, Artur. Realiteti është kjo gjendje skandaloze ku janë dursakët, ku janë shqiptarët. Ky është problemi që dhe çfarë ofrojmë ne? Ne ofrojmë ndryshimin thelbësor. A keni krijuar ju besimin ke qytetarët që do vini ndryshe, do vini me një frymë të re, me një besim të ri, me një program të ri, dhe ky është problemi i madh. Sepse ky ndikon ke qytetarët, se çka keni bërë, çka kanë bërë, ç'a s'keni bërë, ato i dinë qytetarët vet. Artur, ajo që besoj nisur nga takimet që kemi është që fryma është përdit në ngritje. Dhe jo brenda partisë vetëm, po për jashtë. Ne po konstatojmë që shpeshherë janë të marrë para sa ne. Për pakënaqësia, po shpeshherë pakënaqësia është elementi i cili është thelbësor në rezultat. Po patjetër. Kemi një javë, kemi një muaj, edhe pak ditë është hapja e fushatës, kemi një muaj të tërë fushatë. Jo, fushata është shumë përpara. Kemi një strateg. Pse nuk vjen strategu? Do të jetë në hapjen e fushatës. Do jetë hapjen e fushatës. E konfirmoni? Ka ardhur pjesa e parë e kishte një ka ardhur pjesa e parë dje që ishin 3 që do merrnin pjesë. Ka ardhur pjesa e parë e personi i cili është propaganduar me bujë të madhe do jetë në hapjen e fushatës. Hapja e fushatës ditën e premte. Ditën e premte, datë 11 në ora 19 në Tiranë. Në sheshin e Tereza, sepse ka dalë njoftimi zyrtar. Pra do jetë ndërkohë ka ardhur pjesa, janë kanë ardhur këshilltarët e tjerë, janë këtu siç funksionojnë procedurë. Kështu që po përtej kësaj këtij aspekti. Pra është një nga personazhet që prodhuan, një nga 2 personazhet që prodhuan strategjinë e fitores Donald Trumpit. Personi tjetër është shefja kabinetit të Donald Trumpit. Po prapë do të kemi parasysh që besoj që ai ka punuar në një shoqëri që është shoqëri amerikane dhe nuk do vinë shoqëri shqiptare. Me një dalje, te keni menduar besoj që me një dalje pati tronditje të mëdha me establishmentin politik të Edi Ramës. S'po flas për atë që atë ditë u arrestua Erion Veliaj, se mundet mos ketë lidhje të drejt për drejt gjëja. Po s'ka lidhje se edhe me 7 prill prunë italianie në Ushtarake, me që të festonte dita të festonte, të kujtonte se s'ke si feston. Nuk besoj se i krahasojmë dot të gjëra. Po nuk e jo. Po këto janë koincidencë që ndodhen. Edhe aq koincidencë nuk janë ato gjëra se janë shumë mëdha, por ajo që ju keni edhe pjesën ajo që di të them unë është kjo që ndikimi i tij vetëm nëpërmjet atij fakti që erdhi dhe që deklarata bëri ishte shumë i madh. A mjafton kaq? Na duhet dhe ne po bëjmë fushat derm der. Por kemi mundësi t'i themi shqiptarëve, pyetja ime është çfarë shkojnë t'i premtojnë përveç se parave të korrupsionit dhe të krimit kandidatët e Partisë Socialiste. Po erdhën do të ndalim në fakt në një pyetje të fundit, por që do të ndaj pak si dy shpytjen. E thashë pak më përpara, drejtuese e fushatës Partisë Socialiste në Durrës, kryetari i bashkisë. Një fenomen që ka ndodhur edhe me Vanjush Dakon. Pra kryetari i bashkisë është bërë drejtues i fushatës. Ndërkohë, a ndjeni një presion ke njerëzit që duke qenë kryetari i bashkisë ka filluar nimi i rrugëve, ka filluar lëvizjet i çiksi natën, sa dalje kështu. Pra, e shikoni dhe për dalë një pyetje dytë, duhet sinqerisht sepse ju keni pasur 2 qendrime herë për Spakun, duke qenë se Spaku ka një marrëveshje me prokurorinë dhe janë futur në një proces që do monitorojnë zgjedhjet, pra ndoshta edhe në personin ndërkombëtar, unë nuk di se çfarë lëvizje ka. A mendoni që do të ndikojnë për të rikthyer qytetarëve besimin që vota nuk vidhet, nuk abuzohet, nuk shitet? Ata fillojnë nga kjo e dyta që është më e rëndësishme. Fillojnë nga dush, vetëm një përgjigje. Në një vit më parë se tani, në prillin e vitit që shkoi, ju besoj kujtohet ngritja e grupit të dialogut për reformën zgjedhore, ku ne u rikthyem në reformën zgjedhore.
Dokumenti jonë politik në atë për reformën zgjedhore ka një pikë. Krijimin e task forces që bën bashkë KQZ-n, prokurorinë e posaçme SPAK-un dhe prokurorinë e zakonshme për të goditur krimin zgjedhor. Pra kjo që ndodhi tash. Kjo bazohesh në eksperiencën e Kosovës. Pra nuk ishte thjesht një fantazi. Deri në këtë moment ne kemi patur që këto organe që kanë kompetencën të qartë në ligj bënin ping-pong me njëri tjetrin dhe më pas mbyllin dosjet si 339-ën e Shijakut, 184-ën e Dibrës etj me radhë. Krime zgjedhore që janë dosja atje flen sot. Por për t'i hequr alibite e ping-pongut, i thamë, ju në grupin që ato të mblidheshin bashk në mënyrë që mos i shpëtojnë më përgjegjësisë. Dhe janë në dritën e projektorëve, si ne këtu në të studio, të gjithëve. Në nëntorin SPAK-u, KQZ-ja, prokuroria nuk treguan gatishmëri për këtë gjë. Në nëntorin e këtij viti ja prezantuam këtë partnerin doktor me të posaçme profesuese kryesor, të cilët e morën dhe e çuan përpara gjithashtu. Dhe pak muaj më pas ne kemi këto organe rënë dakord që të bënin platformat e tyre dhe të bënin atë marrëveshje që një vit më herët e kishim kërkuar ne. A do ta bëjnë këtë punën? Unë jam skeptik. Por unë jam gjithashtu pra kur flas unë jo erdhi. Kjo është shansi i fundit që kanë për treguar që ata do të bëjnë. Pra në pozicionin politik. Në deputet. Edhe nën kryetari i Partisë Demokratike. Kemi shkuar, kemi bërë një takim me prokurorin e përgjithshëm. Dhe kemi kërkuar, duam që të bëhet kjo. Besoj ju kujtohet, ka qenë lajm me kjo. Ndërkohë SPAK-u ishte publikuar të vetëm. KQZ-ja kishim kërkuar. Dhe në fund fare thanë do ta bëjmë dhe ulën dhe e bën këtë gjë. A do të ndjekin? Ne dim që në 2021-shin dhe në 2023-shin, kanë ndjekur SPAK-u ka mbajtur nën vëzhgim vetëm opozitën. SPAK-u justifikohet me pretendimin që policia e çonte vetëm opozitën. Kemi informacion që po e bëjnë të njëjtën gjë tani. Një gjë është e sigurt. Ne nuk do ta heqim këmbën nga gazi për sa i përket denoncimeve, kallëzimeve penale dhe ngritjen e këtyre çështje. Me ta që mos i shpëtojnë, se nëse do të jetë proceduralisht mbi tyrezën e tyre patjetër do të shkojnë në konkluzion me ndërkombëtarët dhe publikisht. Mund t'ju them një gjë. Para 2 vitesh, në zgjedhjet e vitit 2023 për Bashkinë e Durrësit, ne bëm një kallëzim penal për një tender korruptiv dhe në shkeljet e ligjit që ishte rikonstruksioni i rrugëve të Durrësit pa adresë. Dhe shtronin 50 metra rrugë këtu, 100 metra rrugë tjetër. Ka filluar sërish. Para 2 ditësh, kandidatët e Partisë Demokratike me porosinë time dolën dhe denoncuan 5 rrugë të reja që janë projektuar nga njëjta kompani, janë fituar nga po e njëjta kompani tjetër dhe supervizionohen po nga njëjta kompani. Dhe nuk dim ende ç'është ky, pra të gjitha tabelat nuk tregojnë kur u miratua, kur u dha leja etj me radhë. Pra janë shkeljet ligjit. Na rezulton që është një rrugë që është pra në këtë lloj tenderi është një rrugë që është bërë edhe një herë para 2 vjetësh. Pra, mundësia neve po bëjmë gati kallëzimet penale. Pra, njerëzit në Bashkinë e Durrësit do shohin hall dhe në institucione të tjera. Ai Shihet Bashek është kandidat apo nuk e di. Nëse ka firmë aty brenda është problemi është i tij, nuk është imi. Kupton? Po edhe kryetari i bashkisë, të gjithë me radhë. Jo kandidati Shihet Bashek është kandidati i PS-s. Thash nëse ka firmë aty është problemi. Është edhe spitali më së di unë. Po, ç'kan bër, për shembull, kanë pezulluar ka një kandidatet tonë nga detyra. Frikësh kjo, nuk është gjë tjetër. Dakor. Që nuk ka asnjë problem fare, nuk e, por kjo tregon çfarë lloj frike është. Kanë filluar të lëvizin bandat dhe kriminal me emër nëpër rrugë. Nuk është se i kemi frikë ata. Por çështja është, pyetja e sot është, policia u jep lejen atyre të dalin? I shohin njerëzit. Njerëz që janë në kërkim apo njerëz që janë në mas arresti shtëpie, sot janë rrugëve. Zoti Dago ka dalë, keni informacion? Nëse ka dalë është problemi i tij. Jo keni informacion. Nëse ai ka dalë është problemi i tij. Po nuk është problemi thjesht. Ne e dim shumë mirë që komisarin politik të Edi Ramës për krimin organizuar se ku është stacionuar dhe ç'bën. E këtë që dim ne, din dhe të tjerë. Kështu që do të jetë e hidhur
Nuk është betejë që e fitojnë këtë gjë, dhe edhe nëse janë të bindur se mund ta fitojnë, por një gjë që do të kërkojmë në llogari, patjetër është kjo, SPAK-ut. Çfarë po bën tani, jo nesër? SPAK-u nuk i duhet askujt nëse dështon në formën më të madhe, më agresive të korrupsionit dhe më kapilare të korrupsionit, që helmon gjithë skenën politike dhe mënyrën e qeverisjes, që është shitblerja e votës. Është vepër korrupsioni në kodin penal, është detyrë e SPAK-ut për ta hetuar, nuk ka bërë asgjë deri më sot, ne po presim shohim ç'po bëjnë. Dhe nuk ka krime të mëdha mbi qytetarët se sa ti vjedhës. Po i ti vjedh me ato para i vjedh 4 vite tjera. Pra nëse neve i ofrojmë qytetarëve pension, pra pensionistëve i ofrojmë pension 240 euro çdo muaj për 4 vjet, minimumi, ata me 100 euro që i japin, një herë të vetme, apo 50 euro diku, duan t'i blejnë 4 vite jetë, mizerie, qytetarëve që në fundit kanë nevojë për dinjitet. Sot i Bylik Bashi nuk di çfarë bën SPAK-u, unë kam një informacion që kjo punë ka filluar. Ju jeni parti e madhe politike, keni burimet e juaja, por keni edhe njerëzit e juaj për ta mbrojtur votën, sepse po bëj detyrë opozitës kjo është. Një fjalë mund të them për këtë. Vota, pra apeli im për Dursakët, anë kënd qarkut, po për gjithë shqiptarët kushdo që e shef këtë. Do kemi rastimi përsëri për atë. Do them vetëm këtë gjë. Vota është e sigurt dhe fshet. Partia dhe një tjetër këtë po keni humbur zgjedhjet. Humbja zgjedhjeve. Fitoren e kena kutijë, nuk e gjetët ke kutia më. Unë po them një gjë tjetër. Nëse vota e një personi hyn në kutinë e votimit, ajo vot do të numërohet. Okej. Gjëja që do të bëjnë është të çohen dhe të shkojnë pa frikë se asja kontrollon njeri kur po voton, asja vjedh njeri votën brenda kutisë. Unë duke falendëruar që ishit me mua gjetët kohën në këtë ditë ngarkura që ju keni, është konkluzioni imi, është privati imi, nuk ka lidhje as me editorialin e televizionit, asgjë. Vota në Durrës nuk është vjedh asnjëherë ditë diele, vjedhet ditën e premte dhe runi ditën e premte të shtunën, jo vetëm Durrës. Ditën e diele. Pra jo vjedhet, ajo fillon në vjedh. Unë përdora fjalën më të rëndë. Pra ne po përdorim. Kujdes premte të shtunën edhe të nuk e kam përvojë. Ne po përdorim me për fat të keq ne edhe të dielën Durrësi voton i qetë, i lumtur, i gëzueshëm. Edhe në komunizëm ashtu ishte, dita votimit. Po në komunizëm ishte me muzikë. Pra ajo që po them është kjo, në fakt kur e tham këtë gjë, as ju, as unë ne nuk duhet të qeshnim. Sepse është vërtet, jashtëzakonisht e rëndë, është dhe kriminale. Sigurisht, është dhe për shprehje trim. Pra, domethënë, është aq e rëndë sa që njerëzit e pranojnë si një realitet, po është një realitet nga më të shëmtuar. Unë zoti Bylik Bashi duke falendëruar edhe një herë që gjetët kohën dhe për qenë tek emisioni pa ekonomisë se Bulevard Televizion, nuk do jetë takimi i parë, besoj, sepse fushata ka dhe 30 ditë përpara, me shumë intensitet, me shumë zhvillime të reja që do ketë. Ky ishte emisioni ku i ftuari im ishte zoti Bylik Bashi. Kur tuli merën tjetër do kena mundësi të diskutojmë për gjëra të tjera, problematika, për programe, do t'i prekem më gjërë. Po unë ju falenderoj për këtë intervistë ndryshe. Ishte shumë kënaqësi që unë kisha. Kam kënaqësinë që të njoftoj që ditën e premte do të jemi në emision me zotin Iglicara, edhe për thyer edhe një koncept që televizioni Bulevard nuk i fton këto partizime. Nuk e di këtë. Unë po presë do të sës, po ato do t'i ju më bët ftesën, unë erdha me kënaqësi dhe realisht ishte një intervistë ndryshe edhe ju falenderoj. Kënaqësi.